Bravo. Vítáš do Ingrid. Čau, tyho věci. Shabon bërtet, nuk mund është me mit shtatë zane vetë. Nëse dikush do të me bërtit, onë e dona me të bërtit në ty, jo ti mu. Tani e taku më nolin edhe metëm që shto për palivje. Të li nol? Nolin, bre, ai muzikanti që kishë banu të e? Sa është e komplikume, e ki kompliku vetë. Qka karin tempo do këna unë t'ju shfalerë që m'kia?